Për të diskutuar më shumë në lidhje me këtë temë, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me zotin Mirvjen Bedini, i cili është edhe këshilltar në komunën e Ponte San Pietros në Bergamo. Zoti Bedini, mirëmëngjes. Mëngjesi. Si paraqitet situata në zonën ku ju jetoni edhe punoni? Jo, situata në zonën ku unë jetoj dhe punoj, në këtë moment e paraqitet, si të themi, kemi disa shifra që na japin atë idenë që po shikojmë tunelin, po shikojmë dritën në fundin e tunelit. Por duhet jemi dhe realistë, sepse këto shifra nuk po ulen siç po e prisim edhe ne. Janë ulur vetëm persona që janë në terapi intensive, që në këto momente po japin të paktën një mundësi spitaleve të kenë të marrin pak oksigjen, të punojnë në mënyrë më të qetë. Përsa i përket shqiptarë, që si që tha dhe ju që jetojnë në provincën e Bergamos, janë rreth 11.000 dhe është komuniteti më i madh. Si mbas shifrave zyrtare që dolën nga gazeta oficiale, nga gazeta lokale e Bergamos, Leko di Bergamo, flitet për 60 shqiptarë, duke u ndjekur nga komuniteti rumun me 57, ai marokin me 42, komuniteti bolivian me 33 dhe kështu duke ardhur duke u infektuar apo to janë persona që kanë humbur jetën. Po, to janë persona që janë të përfatin mirë, janë të infektuar dhe nuk kanë humbur jetën. Le të themi kështu. Por do të pasu parasysh se persona që numrat i përkasin personave që i drejtohen spitalit, kurse personat që nuk drejtohen spitalit dhe e përballojnë situatën duke marrë për shumë si po tjetë një grip i thjesht dhe nuk i drejtojnë spitali, nuk ekzistojnë në këto numra. Andaj, si mbas mendimi tim, numrat mund t'jene edhe më të lartë. Si pare qitet situata ekonomike e shqiptarve në atë zonë, duke qënë se mbyllja e të gjitha vëndeve të punës ka sjellë edhe probleme në të ardhurat? Po, ka sjellë probleme jo vetëm për shqiptarët, por edhe për të gjithë komunitetin që jeton në Bergamo. Le të flasim pikërisht për komunitetin tonë, duke ditur që në Bergamo ose në Lombardi, pjesa më e madhe e shqiptarëve që jetojnë ose që kanë hapur një aktivitet të tyre, kanë të drejtuar për sa i përket ndërtimit. Është një nga situash një nga degët e punës janë të goditura më shumë, sepse çdo kanë tjerë tu është i mbyllur dhe nuk pritet më për hapje. Edhe pse tani në këtë momente po flitet për hapjen e për fazën e dytë dhe për hapjen graduale të punës. Shifrat të sakta për sa i përket shqiptarëve të prekur nga kjo nuk kemi, por në bazë të dekretit të parë Conte, personat kishin mundësi, kush kishin mbyllur aktivitetin e tyre, ti drejtoheshin të paktën në zyrave për një bonus prej 600 euro për një muaj. Për momentin, kishte qik vështirësi kur u drejtuan në zyrave, sepse pati shumë kërkesa dhe dikush nuk ka arritur akoma që ti marri këto 600 euro të famshme. Kuptoj. Duket ka shpresë se situata do të filloj të normalizohet më shpejt apo vazhdojnë akoma të jetë një situatë e rënduar? Shpresën nuk nga heqë njeri, pra ndaj duke njëtur dhe komitet një Bergamas që janë njërës të fortë dhe e përballojnë situatën, sigurisht do të dalim. Por duhet të kemi një vizion të largë sepse tani po flitet për fazën e dytë si tash më përpara, për hapjen e kantierëve, për hapjen e jetës sociale dhe nuk po shikoj asgjë për sa i përket masave sociale. Për shembull, nëse hapen kantierët e punës, hapet çdo aktivitet, po shkolla mbetet mbyllur, kjo është edhe një problem sepse familjet nuk din ku të çojnë fëmijët e tyre, nuk din se si të organizojnë jetën. Nuk mund të pretendojmë gjithmonë që t'i çojmë fëmijët nga gjyshëri siç është bërë deri dje, sepse edhe gjyshit në këto momente janë të ngujuar në shtëpi. Po, janë të izoluar. Janë të izoluar ata. Mirë, zoti Bedini, faleminderit shumë edhe uroj më të mirën për të gjithë ju atje edhe për të gjithë shqiptarët kudo ku janë. Faleminderit juve dhe gjithë të mirat. Faleminderit.